Premiere dhe mirë se në këtë video loj për game. Kena me loj një loj cila quhet Minecraft dhe kena me testu disa bomba, pra janë ca bomba me moca, cila nuk i di që janë, ama janë shumë ndryshe. Për shembull, kena një si kjo bomba. Ok, kena me testu, po e vëmë këtu edhe a jeni gati, shpemja? 1, 2, 3, po e ndit. Shpemja, nuk jam të e ditë se si me ndi. Okej, po shikoj, po më bon. Po fillojmë, shpet e mija, me fillim me këtë bombën, po e ndi. Shpemja, nuk e di, po e ndizim këtë bombë. Shpemja, s'janë të ditë shumë. Veç pak, a duhet me e vë një bombë. Po provoj me qëtë bombë. Po qa janë të u bë, bro, se po ma prishin videon, ta duhet me ditë që me interes. A mos duhet, bro, me në një diçka, bro, shumë me këtë, me interes. Jo, kështu s'po bëjnë. A mos po duhet dal? Shpemja, mos po duhet me... Ta shpemja, të gjej atë levrën. Jena në Minecraft, shpemja. Okej, të marrë se të levrën, do ashta duhet veç me këtë. Veç me këtë apën. A eksplodojnë këtë më njërë? Veç pak. Shpemja, se të ditë që është të ndodhë. Se di pse duhet me ma prish videon se ta. Okej. Be veç pak. Këto janë shpet e mija, po s'di si me fillu, me... Ja, po okej. Ku është bra gjëja? A ja. Shpemja, po ndërmontroj me këto këtu. Po bëjnë një... Shpet e mija, kjo nuk po... Oh, tash. Duhet me... Pak olla, a eksplodojnë këto, a se eksplodojnë, a... Qa drejtë bëjnë, a... Veç pak, më duhet me... Veç pak, këtu e kam... Si bre eksplodojnë këto... TNT-t. Shpemja, këto po janë... Veç pak. Mos duhet veç me një dorë poshtë me... As po bëj, shpemja. Veç pak, e bën me lava. Shpemja, me provu njërë me lava, se ndoshta me lava mund të bëj. Ja, më vla, kjo veç e shty ka lavën qa... Veç pak, creeper. Veç pak, shpemja. Me mondu me eksplodu një creeper, ndoshta i eks. Bën që të me eksplodu. Me bë ku është bërë që jo. Okej, këtu. Creeper, të punë. Veç pak. Shpet e mija, të lëm direkt këtu. O, mos shiko creeper. Shpemja po eksplodon, shpemja eksplodon. Shpemja, bëni gati. Oh. Oh shit. Oh. Okej, shpemja, ta se dishim me i fillu, duhet një creeper me eksplodu këto. Okej, so. Do e bëjmë spawn një creeper këtu. Të e bëjmë ignite. Edhe, shikon, shpemja. Kjo është TNT i parë. Ta shofi psa do bëj. Kjo shpemja. Kjo është ka bomba. Bomba të ndryshme. Okej, ta provojmë një këtë toxic TNT. Kjo është, shpemja, toxic TNT. Okej. Pse i ka no creeper, pse? Okej, e ndjel. A, do i kam shit. Oh, spamja e fort i TNT, po lësho ka toxic, po dia po të mbyt ky toxiku, po besoj mbyt, me bë spawn një villager, e spakuash, ko janë mërë villagerët, tu të villager, të villager vesh. Okej, ta bëjmë spawn, po lë të qlo veza se testu iku tash. Veç pak, ta provojmë, dua veç qipe e mia me ditë. Okej, ndjes. A nuk e ndjes flaka këtë? Shpemja, bën me ditë qa është kjo gjë. Flaka kështu me bën me se të digjet, po me vën flak nuk digjet. O, shpemja. Okej, Keme vën një. Okej, shpemja, po e lemoka. Po vë ka elm, okej. Po e ke psikë më lartë, po e testojmë të disco TNT. Ka të bëj diçka me disco, po i vëm 2 ose 3. E vura 3. Tre, shpemja, po fluturojnë në ajër. A disco po bëjna? A, disco në ajër, shpemja, disco në qiell. Okej, ka një shumë lartë, po e provojmë një herë, ndoshta ikin. Po besoj creeper i ka eksplodu shumë. Ja, jo, në ajër komplet ik. Okej, pra nuk ishte në një gjë shumë e madhe, ta provojmë një herë këtë që nga gjigande. Një creeper këtu. Se shpemja me ja bë këtu i ishe. Pra do më thëmë prishet me ja bë kështu. Kështu që veç me creeper u bëj. Creeper. Creeper, ok, shpemja, edhe të la shikojmë qa do bëj. Hajde eksplodu më. Shpemja se s'tu eksplodu, s'jap të ditë. O! Qa? Shpemja, aq lag. Bro, shpemja, shifni sa shumë ka bë damage. Ai ka bërë aq shpejt damage sa aq lag ka qenë. Në mënyra se e ka bë sa shife, po më bën e cigllak tash. Ku? Okej, qik i qik tej ta provojmë të, se me këtë janë nisëm që në fillim, Sonic. Okej, ta shikoj shemia, sa bën sa jo. Po, qa po shkoj që në gjithë në ajër pak a shumë. Okej. Edhe pak a shumë një TNT. Oh, kjo creeper. Shemia, e vurët re? Duket si t'ju afrohet një creeper, s'po them, veç pak, du me dit. A e vreti vid... A bën gjë nëse një vidë të afrohet? Vetëm në një creeper. Po me villagerin e vlla s'ki, sepse mbyt edhe ato të shkrit. Okej, kam shpemja dhe ca bomba. Kështu që po i marrë se tohu. Okej. Po i provojna shpemja, po provojna njerë se të këtë. Hajtë për ndezim një creeper. Qa po bësh? Ai, mo me këtë. Shpemja black hole është të bë. Veç pak. Du me ditë që ndo po me bë spam, veç pak. Ta bëj se tu po të pro se. Këta mo po e cosin ajër creeper. O creeper, mos lik, o creeper, o creeper, po të kam o creeper. S'pa ka bën që këtu? Se ka. Okej, po shkruaj mia, po ja bëj nga lart, se shumë afër e larg. Okej, një afër, nuk po i kam më lart. Kështu që. Bo, shpemia është black hole. Shpem sa damage ka bërë, i thith gjërat, okej. Po vazhdojna me këtë, jo shumë larg creep, jo shumë larg dhe jo shumë afër creeperin, se pastaj problem në qetë. Okej, ta shkojmë që do ndodhi. O, shpemja kjo eksplodoka dhe pastaj lëshon lava, okej. Në fund shpemja, në fund videos kam me i vlerësu se kush është me i mira. Okej, ta shkojmë që bën kjo. Shpemja që nga raket e shkon në shpërthën atje, bë ka damage këtu. Okej. Dan, me e bë qik lartë shpemjes, pastaj ai iku fare. Bro, pse? O ta bëjmë para se të vdesim se pastaj. Okej, ta shkojmë sa bën kjo. Okej, shpemja që nga kot. Sa bën shpemja vetëm jep të bombat, okej. Ku vetën në flakë është. Okej. Ta hap e ta shkoj se ca bën. Kështu po duket interesant. O, ka me qenë shpërthimi i madh. Shpemia shpërthimi i madh se si veç po ma bën lag, po i që ndalë nga dalë. Okej. Po ikim shpemja në një vend çik më larg se katastrofu bë më aty dhe po bëjmë këto të tjerat. Pra është kjo. E bëmë se to? Më duket jo. Po s'jam tu e dita e bëj. S'jam tu ditë qa kena bëj, qa s'kena bëj. Okej, po provoj që të më duket jo shpemja. Edhe tjetër që s'kena bë, bërsi kena bë gjitha këto shpemja, nëse është në një se nuk e kam bërë, komentoni, edhe e bëj në short, se e pastaj, në një, ose nëse janë 2-3 në video. Okej, ti ki tu me marrë sa të vezat. Se më duket sa i kam edhe. A kjo një, s'kena pas për një. Dal me të nga fundi, po ka që glak, nga se këto bombat, nga këto bombat për një, po ka që glak. Ke besoj ka që, okej. Ta provojmë për një këtë, Portal TNT. Kjo shpemja duket interesante. Ai dy creeper tas. Ik njërit pak të njërit ik e andej. O creeper, shko që ka ndej ti. Është pak, o creeper. Shko që ka ndej të keq. Ashtu. Tani, po shiko. Shpemja keq. Keq, vetë shua ndej keq mos më. Okej, ta shkojmë qa bën. Okej, po ngrihet ajë. Po bën freeze. Okej. Pa do më thënë se e bëjmë se të. E bëjmë një creeper. E bëjmë këtë creeperit edhe e bëjmë edhe një villager, a do e bëj freeze villager. Jo, ajo luk nga ajër dhe. Okej, pra kjo bë ka freeze pemja, ta provojmë se të tjetër. Po i bë ja dy. Okej. Hajde ti. O ti. Pa, kjo është vik. O ti shok, hajde këtu. Ai. Shë mja, këta creepat thash për nuk po bën explode, sa po bën. Shpë mja, ta shkojmë se po eksplodon. Shpë mja, po i ngroj gjithë lartë e po jep po. O, qa i ka po. Okej, ta provojmë të Elf TNT. Dal ta vëmë edhe një shpe mja. Ta shikojmë. Ta vëmë një dhe të poshtë. Okej, shpe mja besoj është si nuk që nga shumë për të eksplodu, si e të bën një të jep jetë, a din. Shpe mja, kjo ka me qenë diçka. Veç pak, a e provuam këtë? Shpe mja, nëse keni provu. Nuk e të kena provu, sepse po ja shikoj formën. Jo, do të kena provu. Veç pak, shpe mja, duhet me provu edhe njëherë se kjo të këta creeperat, bro, shumë larget. Veç pak shik. Creeper shko qik. Tash përse. Okej, ta shkojmë tash. Jo, ajo veç koka, shpe mja. Jo, veç koka lartë, okej. Edhe kena të fundit, Nether TNT. Kjo, shpe mja, duhet jetë diçka e mirë, besoj. Okej, ta shkojmë. Qa do bëj, qa do bëj? Shpet e mia, shife që ka explode i madh edhe. Okej, tash, shpe mja, unë do them kush ishte më e mira, për mu, shpe mja, më e mira ishte që ajo që ka bërë një explode të madh, ja që kjo, Closet TNT. Se bëri, shpe mja, një explode gigant, po edhe kjo më pëlqeu. Shpresoj ta keni pëlqyer se të video, bën like, subscribe, komentu nëse doni në një video tjetër me Minecraft dhe si e doni. Bye bye, se janë në video në radhës.